Dakord, por ato mund të thonë që ne jemi shumica dhe kur shumica vepron kështu, edhe nga ja, Partia e Lirisë, edhe shumica e Demokratëve, pse duhet bëj përjashtim zoti Basha, ja, zonja Pampuri, zotja Galliua, zotja Galliu, zotja Libeja dhe gjithë më radhë, cilët nuk u bën pjesë e kësaj skenimi, jo. Po nuk mund të thuash jemi shumica. Ata janë shumica aty në parlament dhe kemi thënë plot herë që u bën shumicë gradualisht duke bërë dhe nuk dua të hym në këtyre diskutimeve duke bërë pazaret për karrieret e deputetëve, karrieret personale, deputetëve interesa personal, por problemi është nuk mund të quhen shumicë në momentin që jemi 6 muaj para zgjedhjeve dhe ndërkohë që ka një elektorat jashtë dyerve të atij parlamenti, ka disa qytetarë jashtë dyerve të atij parlamenti, cilët presin zgjidhje, presin që sigurisht e ardhmja e tyre të jetë sigurt në vendin e tyre dhe besoj që unë personalisht distancohem dhe unë mendoj që parlamenti është një institucion që nuk i ka hije skena të tilla, sepse Denisa do t'i kthehem disa muajve më parë kur të gjithë një vit më parë kur pam flakadan, pam përmbysje karrigesh, pam dhunë dhe u finalizua me bashkimin e votave për amnistinë penale për të liruar ata të cilët hetoheshin nga SPAK, të cilët prap u pohua nga zoti Dumani në parlament atë që ata mohuan. Pra, nëse zoti Saljani, çështja kauza e zotit Saljani do të përdoret për një marrëveshje tjetër, pastaj kjo nuk është në të mirë të shqiptarëve. Pa titullin që keni vendosur ndosur aty pse Basha dhe Pampuri nuk reaguan për kolegun demokrat. Po, dhe këtu doja të ndalesha në fakt. Nuk e meritonte zoti Saljani si kolegu juaj demokrat prej shumë vitesh një reagim nga ana juaj? Shiko, Denisa, unë personalisht dhe zoti Basha dhe të gjithë jam e bindur që secili prej nesh dinë të reagojnë dhe dinë të reagojnë në mënyrë institucionale, siç zoti Basha reagoi dje në Strasburg, besoj ka qenë lajm ku ka bër ka diskutuar një nga çështjet që ka diskutuar ka qenë dhe çështja e zotit Saljani dhe kjo nuk është pak, nuk ka nevojë reagime të tilla, besoj që edhe zoti Saljani përpos të gjitha propozimeve që pati grupi parlamentar mori për si për të apërbaloj vetë situatën dhe u vetë dorzua. Dhe për këtë sigurisht meriton që të përgëzohet. Dhe duke të kaluar, se në politik çështjet personale lien me një, duke të kaluar dhe veten time, them që politikisht, them që zoti Saljani tregoj, çështja e zotit Saljani, tregoj që drejtësia në Shqipëri është e cënuar. Ashtu si kurse patëm një trup gjykuse që mori e njëta trup gjykuse që mori vendimin për vullën e Partisë Demokratike, e njëta trup gjykuse, 2/3 e kësaj trupe, ishte sërish për të marrë vendimin për zotit Saljani. Tani, këtu ka diçka. Do me thënë, si në rastin e parë, si në rastin e dytë. Neve jemi për një drejtësi të pavarur, neve jemi për një drejtësi të pacënuar, dhe unë e them që kur drejtësia flet në tjerët heshtet, po jo kjo drejtësi. Sigurisht nuk prandaj e kam mbështetur dhe mbështes SPAK-un deri në fund, sepse është një institucion i cili survejohet dhe është një institucion i cili është në mbikëqyrjen e përfaqësuesve ndërkombëtar e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo është arsye pse e mbështes pa kushte. Dhe them kur ai institucion flet në të tjerë duhet heshtim. Por sikurse do të reagoja për çdo institucion tjetër drejtësie që kur ata flasin ne të heshtim. Po në rastin e zotit Saljani çështja pastaj ndryshon. Është e njëjta gjë si në rastin kur kjo trup gjykuese vendosi për vulën e Partisë Demokratike, është e njëjta gjë kur 2/3 e kësaj trupe, e njëjta trup, vendosi për zotin Saljani. Unë mendoj që zoti Saljani po mori, ndërmori një hap shumë të rëndësishëm që për pos faktit që ishte një drejtësi e cënuar atyre me randë mori ta përbaloj i vetëm këtë, por besoj që atje ku është po thot që ta dija që më donin ka i shumë e kisha shtyrë dhe dy ditë vetë dorëzimin, se